Për të zbuluar humanitetin në Kosovë, lejoni banorët vendesit t'ju bëjnë një udhëtim kulturor për të përjetuar këtë vend të porsalinit. Zbuloni forma antike dhe moderne të artit, nga punëtoritë dhe kinemat, në baret lokale dhe në sallat e koncertit. Shikoni teksa kuzhinierët pasionant i shënderojnë përbërësit lokal në receta elegante dhe i hedhin atyre një gotë tradicionale. Merrni kohë për të shijuar një kafe të këndshme, pini ngadalë një macchiato për të kuptuar artin e kulturës tyre të kafes. Dëgjoni prej tyre histori lufte të së kaluar safër të dhimbshme, për të gjetur në fjalët e tyre guximin, rikuperimin dhe shpresën.
mbuluar humanitetin në Kosovë, dëgjoni fjalët e popullit të saj. Pjesës tjetër të botës, ne si herë për herë si Kosovë jemi të mbyllur, po për më mundona me mesazh, me dhonat mesazhin tim, që është të ndihmojmë njëri tjetrit. Urrëtia nuk na çon kërkun. Sidomos ne shqiptarët kemi përjetu shumë, po prap nuk urrejmë. Nuk e harrojmë atje që kemi përjetu, po mundohem edhe mos më urrejt askën. Ju lutem, kush ka mundësi dikuj minimu, sidomos shtetet e forta, minimu doptive nuk do të ishte keq. Pjesës tjetër të botës i kisha pasi që momentalisht bota ballafaqohet me smundje të ndryshme. Shumica prej smundjeve vijnë prej ushqimit. Të mos konsumojnë ushqime të cilat nuk janë sezonale dhe nuk janë vendore. Okej, mesazhi jam është mi dash tjertë, mirë po mas pari me dash vetën, me respektu vetën, edhe me besu në veti që krejt mujnë mu, te kalu edhe mu mri. Beson vete, mjell gjërat mira, se pastaj ato do t'i korrësh. Botës ja kisha thonën me jetu sa ma mirë, mos me pas as vrasje, as gjë, më konë sa ma t'njumëtër, me jetu një jetë shumë të mirë, me natyrën që e ka folë Zoti edhe sa ma happy më konë. Mesazhi jam për botën është që me kriju ura sa ma shumë. Edhe kur krijon ura njëri, egon me pas ma të vogël, se pa ego nuk mujmë jetu, po me një mas mi përdorat ego, një ego edhe të mirë, edhe me kriju ura sa ma shumë, se kur krijon ura, ki bashkëpunimi botë ma i fortë, edhe me shkëmby kulturat njëri me tjetrin, që kreq ajo për mu masanajnë është një art shumë i fuqishëm, edhe kjo është mesazhi edhe i kretë artistave që gjithmonë e kanë lënë. Pjesës tjetër të botës do ju thoja që të duan pa kushte edhe të marrin dashuri, sepse ajo është vetëm një gjë që i përmbush njerëzit, edhe në anën tjetër krijon paqe me veten dhe me të tjerët. E paqja është ajo që i duhet secilit njeri për të qenë i lumtur. Pyetja shumë e vështirë, më përgjigj. Po çka kisha thonë, fillimisht po m'pëlqen kjo iniciativë ose kjo ide e këtij projektit që unë jam të dhënë intervistën. Kështu që mendoj që një edicione që kisha pas dëshirë me ndëgju prej njerëzve prej gjithë botës, tu përçu mesazhe pozitive, ndoshta kisha shfrytzuar në këtë rast me thonë që po ashtu kisha thonë njerëz do të me uni të mirë se ardhen, nëse dojmë me vizitu Kosovën, këtë rast po foli për Kosovë, edhe mi shfrytzu kësi lloj alternativa për me ndryshu botën, me çka do që mujmë, ose secili sa do sa minimale që janë, me i kthy, me i shfrytzu për të mirë. Kështu që unë veç jam optimist që na kemi potencial me bo secili ndryshimin tonë, sa do të vegjël ose të mëdhaj që mendojmë që jemi. Po du me e shfrytzu rastin, basi që e kam, edhe kjo është një dokumentar që kanë me parë shumë njerëz për botë, për shfrytzu rastin që me jep mesazhin për Kosovën, me tregu se Kosova është paragjyku shumë në botë, nuk është qysh janë të e bo njerëz, apo qysh janë të e përcjell mediat në botë, ata duhet më mundu që marrë dhe me marrë gjanat ma pozitive tek ne, për arsye se te ne ka shumë zhvillime si në kulturë, si në artë, si në aktrim, si në politika, apo në ekonomi, shumë gjana. Prandaj mesazhi jam është që duhet gjithë marrë me vizitu Kosovën, me lezu sa ma shumë për të, kështu që janë edhe ju këtu, edhe besoj që keni me po edhe ju vetë, që Kosova është një vend që ja vlen me investu. Budete srećni, nasmejani, volite se, samo pozitivno. Që të kenë lumturi dhe mos bëjnë sene të pahishme. Për pjesën tjetër të botës, mesazhi është gjithë me pas paqe dhe dashuri. Kur ka dashuri, edhe ka edhe mirëkuptim me njëri tjetrin dhe jo paragjykime.